Mes ditën e sot me këshilli bashkiak Durres ka zhvilluar një mbledhje në përmjet mjetëve të komunikimit elektronik. Në rendin e ditës ishin përcaktuar 4 projektvendime, njëri prej të cilve u shtua vetëm pak orë përpara fillimit të mbledhjes. Në dy njoftimet për katëse zyrtare, të bie në sy që në të parin përcaktohet si mbledhje jashtëradhe, ndërsa në shtesën e rendit të ditës shkruhet mbledhja e radhës. Këshilltarët pjesëmarrës kanë dhënë dakordsinë për projektvendimet e përcaktuara, të cilat janë: 1. Ndryshimi I vendimit të këshillit bashkiak numër 55 datë 26/6/2020 përsa I përket listës emrore të familjeve përfituese të grantit për rikonstruksionin ose riparimin e banesave të dëmtuara si pasojë dëmeve të shkaktuara nga tërmeti për shkak të ndryshimit të kategorisë të dëmit të shkaktuar. 2. Lista e përfituese nga programi I procesit të rindërtimit për pallatin numër 1032, rruga Alex Komneni dhe pallatin Kastrati, rruga Ramadan Veliu, të dëmtuar nga tërmeti I 26 nëntorit 2019. 3. Vijimi procedurës të prishjes së detyruar të një objekti banimi pronë private pallat, I ndodhur në njësinë administrative nr. 5 Durrës, në zbatim të ekspertizës të thelluar të hartuar nga Instituti I Ndërtimit Tiranë. Dhe 4. Lista e përfituese nga programi I procesit të rindërtimit për 4 banesa kolektive, lagja 17, rruga Lura, pallati nr. 1 dhe 3 dhe rruga Ahmed Dakli, pallatet nr. 15 dhe 23, të dëmtuara nga tërmeti I 26 nëntorit 2019. Kjo mbledhje këshillit bashkiak është zhvilluar me kërkesë të nën kryetares, e cila aktualisht kryen funksionet e kryetares së bashkisë Durrës. Edhe për këtë mbledhje, përveç njoftimit zyrtar, nuk ka qenë mundur pjesëmarrja e medias.